Skulptori Gëzim Uriçi ka realizuar shtatorin e heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Për të diskutuar më tepër rreth veprës, kam në komunikim të drejtë për drejtë autorin e realizimit, skulptorin Gëzim Uriçi. Zoti Uriçi, faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi e jona. Në fakt, teksa kemi parë përmes rrjeteve tuaja sociale disa nga videot që ju keni ndarë nga momentet e punës suaj. Sa kohë është dashur për ta punuar veprën e Gjergj Kastrioti Skënderbeut? Dhe a është përfunduar? Po, kjo është procesi për tash jam në fazën e derdhjes, realisht në ato që ne njohim si kalupe në Allçi. Po, kryesisht, varësisht prej skulptorit, dikush punon pak ma gjatë, dikush ma shpejt, varësisht prej përgatitjes edhe, si me thonë, ati bagazhët e cilin e kam lidhë gjatë viteve, kështu që nuk ka ndonjë mas, realisht modelimi ka gjatë prafërsisht dikur një muj e një javë, pasaj kjo pjesa tjetër tash është veç pjesë procedurës teknologjike, derja në Allçi, derja në Bronzë. Kur pritet jetë gati dhe për kë është kjo skulptur? Është një qytetar që ka zgjedhur, një shqiptar, është një institucion? Kjo është një kërkesë një bashkombasi toni, cili jeton në shtetin e Zvicrës, tash e sa kohë, edhe është një iniciativë individuale, i fjalë bëhet për zotin Veli Berisha, një shqiptar nga Kosova, i cili idejën primare e ka pasë dhe ka, dhe thëtë mi u falendru shtetit Zvicran për gjitha ato të cilat ata i kanë bërë për komunitetit tonë, respektivisht për nere shqiptarve. Kështu që me qenë se, si me thonë, figura e nënës Terezë është konsumu, ma shumë atërë a i ka me ndu për me gjithë në shajt falendrimet atë një figurë cila kishtë me qenë unifikuse përveç që është heroj jone i komtarë, sigurisht është edhe heroj e Evropë. Kështu që kam u vendosë në Zvicër, endë është në janë në bisedime lokacionit dhe të ka kohë, dy pak me ljubuë gjana tila, nuk është përcaktu definitivisht, po bësë që mbret aktivitit kalendarik dhe të promovatë. Nga komunikimet që ke patur edhe me kërkuesin që ka kërkuar këtë vepër, si është pritur nga autoritetet zviceriane, kjo shenjë falenderimi për shqiptarët dhe kjo dhuratë në fakt e çmuar për shtetin zviceriane nga një shqiptari Kosovës që jeton në Zvicër? Gjithsesi, kjo është pyetje që duhet mja drejtu zot neut, kështu që besoj që nuk ka kur gjatë keqe, realisht është shaj mirë njohje. Kështu që nuk mujmë të përgjithë në pytjen që i referohet Veliut. Ajo është atje, ajo ka informatat ma polshme puna, ajo është pjesa modelimit edhe liria kreative cila mu ka dhënë prej porositit dhe tëtë për me paracit një verzion caktum, realisht dhe tyre cili do artist bëse është një sfidu standardet, mu mundu të pakten me shtu matutje edhe në bazë, si në thane, publikimeve dhe urimeve dhe urateve të cilat vazhdimisht jam ka i marë qoftë për mes rrjeteve sociale, po dhe telefonata personale, shumë mendoj që ka bërë një skulpturë e lezeshme edhe është pritur jashtëzakonisht shumë mirë. Me çfarë është... Po, sa e vështirë, zoti Uriçi, ka qenë për ju gjithë puna për të realizuar këtë vepër, shumë të bukur duhet të thënë që po shohim në këto pamje për mes rriteve sociale që keni ndarë dhe ju, sa kohë është dashu dhe sa e vështirë ka i qënë gjithë puna? Po, cili do profesionu në besoj që i ka këto sfidat e veta, si me thamë, dhe egzistenciale edhe me cilat balafaqot, kushtimisht, po thamë, gjatë evoluimit e vetë. Dhe nëse punon me dashni, atër sigurisht që nuk e koncepton si të fështirë, është provokative. Vetë figura Skënderbeut është e veçante dhe ka qenë sfiduse, natyresht. Nuk është hera parë që kom punon e kam edhe një vepër tjetër e cila dhe se edhe jo si vetë do të publikohet, do të fjallë për zarën e Kroacisë, kërkes prej komunitetit të shqiptarve tonë në Kroaci. Kështu që edhe ma heret ju kam qasë realisht Skënderbeut, mirë po këtë radhë jam sfidu, dhe thëtë është dimenzion përmi 2 metra, gjithë e tjera, dhe mendoj që është prit jashtëzakonisht mirë. Në fakt, gjatë fjallës tuaj, pak më lartë, ju deklaruat se është pritur mirë nga ana e qytetarëve, a ka patur interes, cilat kanë qenë komentet e tyre për këtë vepër, apo edhe për veprat të tjera që ju keni realizuar gjatë profesionit tuaj?
Po, patjetër, patjetër, sigurisht që unë kam pasur si provokimin bazë të tash mos të ngoj patetik, po atë mos ta citoj fishtën atje në këtë shkëmb mund vuni Zotit. Edhe kjo ka qenë ai pikësynim jam bazik edhe natyrisht më mundu me paracit një verzion krejtësisht original. Original Skënderbeu, natyrisht tu duke i ruajt ato ka të bazë të tima. Mirë është pranua dhe ta shojmë pjesa tjetër si shkon të promovimi e tjera tjera. E qartë, si është ndjesia që të punoni një pun të tillë të herojt, si që është rasti konkret që ne po zhvillojmë edhe këtë bisedë, të herojt kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu? Po ndjesia është e veçantë, po mënoj se cili prej, më kisha me thonë, artistëve në ato fillet e veta, në nismat e veta, si fëmi, atje si në zonë si shkollës fillore, pësaj si kutadiju në gjimnazist e tjera, deri të qasja profesionale, është të njona prej figurave tona ma provokative, është ai cili neve mos të citoj Godon atje të të është personifikim. Nuk e di, kemi në komunikim të drejt për drejt skulptorin Gëzim Muriqi, cili ka realizuar këtë vepër të Skënderbeut. Kemi biseduar për disa çaste sa i takon kësaj vepre që po shohim në këto pamje të drejt për drejta, është një porosie e një qytetari shqiptar nga Kosova që të vendoset në Zvicër, një shenjë falandërimi sa i takon shtetit të Zvicrës për shqiptarët. Nuk e di nëse jemi sërish me zotin Muriqi, diçka të fundit, ju thatë pak minuta më parë se keni edhe një tjetër porosi pas kësaj të Skënderbeut nga shqiptarët në Kroaci, apo jo? Po është ka qenë porosi pak ma e vjetër se kjo mirë përshka që krejtësisht objektive bëhet fjallë kohën e pandemisë e tjera nuk është promovu, po besoj që si vjetë mbranda këti vitit kalendarek edhe do të zbulohet në zarë të Kroacisë, do të bëhet fjallë për qytetin ku shqiptarët kanë migru atje para 300 vite dhe kemë një komunitet bukur të madhe atje. Do të është porosi prej shqiptarëve të Kroacisë. Është fjalla për Bustin, atje, jo shtatore, po Bustin. Të falenderoj shumë për kohën, të falenderoj edhe për këtë skulptur shumë të bukur në fakt, duke se shqiptarët në disa vëndet të botës edhe Europës kanë zgjedhur që shenja falenderimi të bëjnë busta apo statuja të tilla, dhe të uroj shumë për këtë punë që ke bërë, të falenderoj edhe për këtë bisedë. Ndihemi nderuar, faleminderit.